Agai ka dashur që ti ta kesh aty si Ja, një më në njeri i fund. letrave, duke e ditur se sa e rëndësishme është për ty. Sa i rëndësishëm është leximi. Prandaj unë thash është ushqimi i shpirtit për ty, sepse Që nga edhe një libër i ri. Çfarë libri është? Libri im i ri, Poema e kafes, që ka botuar gjermanisht, nuk e dija. Ua, faleminderit shumë. Ua, faleminderit shumë. Tek farë momenti, jo, në të vërtet nuk lejohet të kesh libra, gjëra, sepse ne tek Ferma Njësh për shembull, që të kalonim kohën lexonim kremra, shampot, libër. Ama do jetë shumë e trisht sikur ta të gënjej Arbana tani dhe Moza të filloj të fantazoj që e po bëhen nami ja sold out gjithë librat e saj, ndërkohë Arbana thjesht e thot sa me bo me u ndi mirë. Po në të vërtet nëse ka ndodhur kështu, uroj në të vërtet që kur dali ti ribotoj librat edhe të ketë sukses. Po ka shumë kjo gjenerata re lexon ka librat e Mozës. Po ndoshta më se njerëzor që është shpirti im. Ju falenderoj, ju jam shumë Mirëmbrëma të gjithëve, më ka ra leku te byreku me rëpshpirë. Pale ça viti ka për të qenë për mu, sa i suksesshëm. Po kur vjen momenti i punës në dy grupe, grupi daraskave gjimkallave dhe grupi atyre që punojnë. Nuk ka nevojë të organizohet njeri, thjesht vinë gjithë Po pra. këtu. Kam bërë sot si që ka dash qefi. Disa janë zgjuar vonë, disa bënin Kjo flokët. situata ndodhin dhe me ne. Për nëse punojnë neve. Se nuk është me dëshirë, Po ja ekzistonte një person aty budalla si Iliri dhe te ferma jonë edhe merrte kot. Mendonte se nëse nuk e bëjmë një ditë punën, do na dënonin. Pastaj më fal që duket vetja Ilirit aty. Ku e fermera qa? Mimoza! Laba, laba, laba Mledhuni krej gatitur, hajdeni të baba. Unë po dajnë balkon me ju folë si papa. Dini ku shumë del piscina, me shkelit si shaba. Unë s'kam kërkon për baba. Dhe se kuptova këtë pjesën e moshës. Çfarë lidhje ka zemër i madh? Vajzat aty ishin vetëm dy vajza që ndihmuan katër burra. Shepe gojën ule kokën aty edhe kaq. Një sekond, jo, Kaminat, po se jam çik më i madh. Kishte vajza tjera që shkun bën stallat dhe kishte vajza tjera që prekën gurat. Fol mirë, mirë. Një moment, Po jo, mi kur zemër, ka se si ardhur, bën ke fare kapur të një dyja. fije plastike. Jo, e se i hodhe dhe pash, koshi. aty isha. Një gur dhe Unë shkova dhe te Kjo lopa, që ka punë për vazhdova mua. Jo, More mi. Fillu me lujt. Në rregull, mirë. Moti është të lujt. Do doja të merrja një koment të Angelit për situatën e punëve në fermë dhe është protagonizëm Qa ulje ka midis gocave Gresën edhe Më ka Olën. pëlqyer shumë se si e ka kryer Ma detyrën thoni, nuk Romiri. ja them askujt. Më ka pëlqyer që e Është ajo që respekton mendoj për demokracinë, Adionin. Respekton.